aleatot të rasi në shtetet e bashkuara përgjigjen. Shtëpia e Bardh është gati t'i kërkoj Kongresit miratimin e shitjes së 40 avionve ushtarak F-16 në Turqi. Kjo u zbulua ekskluzivisht nga Wall Street Journal, e cila citon burimet të nivelit të lartë të qeverisë amerikane, duke si një fluturimi zbukuruar, por nuk është ashtu. Lëvizja e SBA-s ka një qëllim të vetëm dhe të paqartë, të kënaqë kërkesat e Ankaras për të mos penguar më tej hyrjen e Suedisë dhe Finlandës në NATO, antarësimi të cilave kanë mbetur i ngrirë për shkak të Hungarisë dhe Turqisë, dy shtetet e fundit që nuk kanë bërë ende ratifikimet në parlamentet e tyre. Kërkesat e Turqisë, përveç linjës së ashpër ndaj kurdëve, qeveria turke po kërkon më shumë siguri. Në fakt, administrata Biden do të kishte përfshirë në paketon për Turqinë 900 raketa Tokajër dhe 800 bomba, në total më shumë se 20 miliard dollar, për të rinovuar flotën ajrore të antarit kryesor të Paktit të Atlantikut në Detin e Zi, të përbërë nga rreth 80 avion të njëjtit model. Kërkesa e Shtëpisë së Bardhë do të njoftohet javën e ardhshme kur ministri i jashtëm turk Mevlut Çavusoglu pritet të bëjë një vizitë zyrtare në Washington. Megjithatë, me një marrëveshje tjetër të veçantë, Greqia do të marrë rreth 30 F-35 ndër avionët luftarak më të avancuar. Athina i kishte kërkuar qeverisë amerikane një dërgesë të re qershorin e kaluar, por vendimi për t'i bërë publike këto dy shitje në të njëjtën ditë mund të sjellë qef mbetje, qoftë edhe vetëm sepse Ankaras ju dha mjete inferiore në krahasim me F-35-ët që ju dhuruar rivalëve të saj historik. Por më tepër, midis Greqisë dhe Turqisë ka një konkurrencë shekullore, e cila në mënyrë të përpikt përkthehet në një rritje të furishme të përshkallëzimit dhe tensioneve në ishujt e detit Egje. Dyshimet e Kongresit. Në mënyrë paradoksale, vetë amerikanët mund të qetësonin entuziazmin turk dhe grek. Garancia nga Shtëpia e Bardhë vjen në një periudhë historike ku konsensusi parlamentar për këtë çështje nuk është më aq unanim sa në të kaluarën. Nga njëra anë, republikanët, të sapo lindur nga shumica në dhomën e përfaqësuesve, kanë kërkuar uljen e buxhetit për mbrojtjen. Nga ana tjetër, demokratët në Senat nuk i kanë fshehur rezervat e tyre për mundësinë e vazhdimit paqësor të armatosjes së regjimeve hibride, si ai turk. Kryetari i Komitetit të Punëve të Jashtme të Senatit të SBA-s, Dan Bob Menendez, nga New Jersey, kundërshton çdo marrëveshje të tregtisë së armëve me Turqinë. Për Menendez, do të kishte një papajtueshmëri me themelet e politikës së jashtme amerikane, respektimin e shtetit ligjor dhe të drejtave të njeriut. Prandaj një marrëveshje me Erdoganin nuk është as e dëshirueshme dhe as e negocueshme, as për arsye shtetërore. A do kemi një NATO më të fortë? Megjithatë, në rastin e fjalë, kthesa e presidentit amerikan dhe homologut të tij turk është befasuese. Ja çfarë tha Biden për Erdoganin në një video të vitit 2019, pasi shpalli kandidaturën e partisë së tij në zgjedhjet presidenciale, më vonë të fituara. Unë mendoj se tani duhet të kemi një qasje shumë të ndryshme ndaj tij, duke bërë të qartë se ne mbështesim udhëheqjen e opozitës. Ai duhet të paguajë një çmim nëse do të vazhdojmë të shesim apo jo disa armë, dhe nëse ai ka sistemin e mbrojtjes ajrore me të cilin fluturojnë F-15-at, por unë jam ende i mendimit se nëse do të angazhoheshim më drejt për drejt, siç po bëja unë me ta, ne mund të mbështesim ata elementë të leadershipit turk që të përballen dhe mposhtin Erdoganin jo me grua shteti, por në zgjedhje. Marrëveshja F-16 përfaqëson triumfin e real politikës mbi idealizimin e shpallur në fushatën elektorale, sepse ndonjëherë premtimet e paqarta dhe boshe nuk mjaftojnë për të revolucionarizuar një sistem aleancash aq solid dhe të strukturuar sa ai transatlantik. Një qasje konservatore do të mbizotrojë gjithmonë, kur rendi global duket se po prishet. Kërkimi i stabilitetit mund të ndihmojë në daljen më të fortë nga krizat ndërkombëtare, dhe NATO, një pjesëmarrëse pasive në luftën në Ukrainë, dëshiron të forcohet. Për shtati pamfleti, marr nga Il Giornale. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.